Gjykata e Gjilanit ka vendosur masën arrest me burg ndaj Anita Syles, e cila qelloi me armë Vali Corleonen në banesën ku bashkjetonin. Togat e zeza caktuan masën e paraburgimit për 30 ditësh për të pandehurën, e cila u vendos në pranga në ambientet e banesës ku ndodhi ngjarja, pasi Corleonen shkoi në spital për të marrë mjekim të specializuar. Një njoftim thuhet se 22 vjeçaria tentoi të vrasë, teksa çifti po qëndroni në dhomën e ndenjes. Ngjarja ndodhi në praninë të personave të tjerë, ndërsa Anita Syla e plagosi të dashurin e saj me plumb në këmbën e djast. Në njoftimin e gjykatës thuhet se ekziston dyshimi i bazuar se e pandehura në ambient familjar, në prezencë dhe të personave të tjerë ka tentuar të privojë nga jeta të dëmtuarin PC, në atë mënyrë që derisa kanë qenë duke ndenjur në dhomën e ndenjes, ka shkrepur me armë zjarri pistolet, duke goditur të dëmtuarin në këmbën e djast, me çrast i shkakton dëmtime trupore dhe i detyrohet të kërkojë ndihmë mjekësore në spitalin regional të Gjilanit. Me këto veprime e pandehura dyshohet se ka kryer veprat penale, vrasjen e tentativë dhe mbajtja në pronësi kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Vepra të sankcionuara me kodin penal të Republikës së Kosovës, thuhet të njoftim. Gjyqtari i procedurës paraprake ka konsideruar se janë plotësuar kushtet ligjore për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të pandehurës, ndonëse masat e tjera alternative do të ishin të pamjaftueshme për zhvillimin me sukses të procedurës penale. Palët kanë të drejtën e ankesës ndaj këtij vendimi mbi caktimin e paraburgimit në gjykatën e apelit.